Ropti po shkur xhem. Ja, se ta kisha marrë mbiemrin e kësaj, se më duhet me kalu në Europë. E, A martohemi bashkë për dokumenta, merë, bëj qa dush, bëj emrin po, Xhemal e. Greca. Xhemal e, ty qa dush për ty s'ta kalon ajo zemra vllai. Më vdekshin rob për kok familjes, unë të shi dhe ty dhe atë tash. Unë më shikar ti për të punë. Për kok familje o kar, nuk kam dash. Jam çuni më fisqi, më robqi në Shqipëri nëse Dvari kari po letë, nëse s'kam pas mundësi. A jala mos e për pill nuk të falti me gjithë mundësinë qiti, po rri tani. Për kok familje, për 500 kurva kam refuzuar kar. Nëse si kam refuzuar 500, më vdekt mami, babi mos i pafsha kur gjallë, kur që nesër. Të më kaq të reks që ti dukesh se shofer kamioni. Duke mund si shofer kamioni, po s'qiu lloj vari karse se qina i super pill thotë ai, i ka karti, i ka qia zhulaqe. Leça shef këtu për shoti. Po rri marr kas ti me varikari si ke dalë historikisht, ti bë kot. O kare, diçka qirje bëj unë, qia rob në pill. Qirje me bark. Betohet, ja, ti do shofësh vetë kur takoj. Ej, qirje me bark. Qirje barkjore. Ti dhon me bark. A do me bëj loj me dënim se kam 6100 veta live? Po, bo besa ma dënimin. Me rob shtëpiet e maj dënimin edhe ti. Mirë, ti do futesh në banjo, thuj më ka shku me më ongër mu, do futesh kokën në banjo. Si po jo rrot ka. Edhe unë do bëj këtë gjë. A do veshësh brek ti pra me që do shkoka në banjo kari pill? Me brek jam unë, si se bë brek. Ti, gjë që do të bësh ti, po hume ti, do dalësh tu para te kamera, do fikësh, do rrish pa muzikë, do bësh se kur jetu në gjuj muzikë, do kërthesh kot në kot pa muzikë. Po se ti që do bësh, ti do dalësh shkosh ke banjo, të futesh kokën në banjo. Po jo, po të fus kokën në byth tate. Po të kartimi. Hape lojën varikar. A po bëjnë e lojë tamam, o kar. Lojta mama me rob shtëpie do kërcesh si pallkari. Mirë, do dash dërtar të përtasësh tre, do thush jam varikarisi TikTokut. Ose do dalun. O rrotkari me degeneru kështu i bi me degeneru dhe unë ty. A do marr legen, o legen. A do përtasësh dhe ti? Po. Beto. Ja rob, na, e. Me rob shtëpie është gjynaf është kjo, është me ardh keq. Hape Për lojën. kokë plakës do bëj dhe unë. Mos thuj për kof plakës or varikars. Gjynaf, si ja rob shqyr. Unë i shkreti i herë u shtrëngova me pjerdh dhjeva, na që s'jam qind byth, ky na që ka burrë si A pjerdh. Sa ku çon shakare në gojë, o varikarist. Direkt. Ja, që Po, si është në byll, pra? Po çuna jepni gjithë like.